Jemi rikthyer në studio të shikues edhe po bisedojmë me mysafirët në studio dhe janë tashmë këtu dy mysafire shumë interesante. Flasim pak për Milla Magee, është Miss World England, e po ashtu edhe Mimoza Cena Sokoli, që është mysafire që do të na ndihmojë edhe në përkthim. Flasim pra për vizitën e saj në Kosovë, për shtypjet që ka për vendin ton e që tha që i ka shumë të mira. Kjo është shumë e rëndësishme. Tha të kthehet sërish. E po ashtu edhe për promovimin e vlerave pozitive për Kosovën nga Miss World England. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Në fakt edhe po e shihni që studioja jonë ka marrë shumë shkëlqim dhe shumë bukuri, apo jo. Edhe nuk është pak punë të kesh një Miss si Milla. Dhe vërtet që na nderon me prezencën e saj, jo vetëm ne, po sigurisht edhe vendin me që përshtypjet e saj ajo i bart në forma të ndryshme, kam përshtypjen edhe përmes rrjeteve sociale që janë të kohës tashmë, por edhe përmes kontakteve të shumta të mëdha që i ka gjithandej. Mimoza, ndoshta me ty me nis pak a shumë, edhe cila është arsyeja që ka ardhur e keni sjell Millën në Kosovë? Milla është Miss Anglia dhe kam e përfasu Anglinë në Miss Botë, si është, që më thënë, gara e bukurisë ma e vjetër, edhe kja që ndronë për një muj, thuj gati për një muj. Edhe ka nevoj për veshje ekskluzive, veshje ekstravagante, ku ma mirë mi gjithë të veshje. Se në Kosovë. A na ka dalë zoni që ashtu, a? Yes, and my does my shop well. Yes, edhe të një kemi komuniku në Instagram, aja ka thënë shumë për pëlqenjë fistonet e juve, a mundu me bo një farë marrëveshje, edhe thash definitivisht mundu me bo marrëveshje. Edhe në gjatë që saj marrëveshje, so e kemi përshi edhe vizitën në Kosovë, me arë mu pa me dizajnere, me bo një photoshooting si e bënëm na dje, edhe me shiju Kosovën. Me bo reklam edhe për Kosovën, pse jo? Super mirë. Po. Milla, si e përjetuat vizitën e parë në Kosovë, edhe sa po e shijoni? Okay, so the first question is, how have you found your visit to Kosovo? How are you finding things overall? Oh my God, it's been absolutely phenomenal. These past 2 days has been the best ever. I didn't know what to expect when I came here, but I, from the get-go, was welcomed with the warmest hospitality. I think you've got such a beautiful country here. It's a hidden gem. I am blown away with the landscape, the combination of mountains and rivers, but also I had the opportunity of attending a school yesterday and being able to bring my Beauty with a Purpose project, Go Far with CPR, to Lolita Elementary, and seeing the way that the kids are and how enthusiastic they are with learning, because the biggest gift that we can give to our future generations is education, because they are the future. A kom nevoj me përkthy krejtë? Me përbledh. Me përbledh. Okej, se jashtëzakonisht është të kënaqur, shumë përshtypje të mirë i kemi lënë në mikpritje, krejt njerëz si e kanë prit mirë, vani, natyra, është, që më thonë, është të befasum me Kosovën. Edhe pas ka qenë në shkollë me fëmijë, yes, se tashti na plus e kemi organizuar, veç për zgjenoj këtë pak më shumë. Tashti me se cilën person si merr pjesë në për këta gara Miss, është një kanë qef përveç mu shfaq adin me bukurinë që ke, po kanë qef edhe një mision, një objektiv jashtë bukurisë me thonë. Edhe kjo ka Go Far with CPR. Më thënë, kjo është edhe në Angli, o ka punon mërënda një fushat, me një fushat, për me bo e domosdoshme në çdo shkollë fillore me mësu ndihmën e parë të mjesë. Kjo është një sens si mundet jetën me pështu. Jetën e një njerit me pështu. Edhe tashti me qatë mesazh e kemi pru këtu edhe e kemi qu të Loyola, shkollë fillore Loyola, edhe ka bo një prezentim si qysh ka nis krejt kjo fushat. Në fakt, si u bërë Miss Milla, për që e bukur kjo s'do diskutim edhe nuk e di qa po bojnë kamermanat që s'po shkojnë shumë gusht me bëmi, shumë zëmë. Dhe më thonë, une... Ja, rastin. Po, si më thonë, si e ndjekje këtë rrugtim? Sepse ndërkohë e di që sigurisht është një platformë e mirë, një mundësi e mirë, mandej me shpërnda ide tua brenda vendit, por edhe me ja tregu botës. Kjo është një prej mundësive, një prej rrugëve, apo jo? So, he said, we'd like to know how you started this journey to become Miss England. We can see that you're very beautiful, and we know that it'd be a platform to voice your opinion. But how did this journey start? So this journey started because my journey begins with one of, I grew up in London, which is a city in England, and growing up in that lifestyle, I just felt like growing up, we were made to conform through
the abundance of technology that we now live in. There's screens everywhere, and I felt like it wasn't the lifestyle that was me. I am a surfer, and when I was old enough, I became a beach lifeguard, and that is how I founded my campaign Go Far with CPR. And I now, where I reside in a little village in the southern region of England, in a place called Cornwall, I volunteer at an organisation called St John Ambulance, which I have done, which is very similar to my campaign, which I aim to change the law in England in making CPR mandatory in schools. So being able to come out here to Kosovo and be able to take Go Far with CPR Global has been such a phenomenal experience. And so for many years, volunteering and being an ambassador for organisations, a big thing for me, I always say that there is immunity in community. And about a year ago, I had been told, oh, you should apply for Miss England. And I had never really known what these systems stood for. And so being someone that had always admired these systems from afar, I just didn't know. And when I educated myself that Miss England and Miss World is about being a woman, for a pillar for your community, being a voice for the people and making a difference, it really aligned with my values and my beliefs. And so it became... I am one man, Mimoza të qëtën. Po, bravo. Right. Okay. Right, my man. Se ta pojta dirtin, okay. A break. Okay. Just finish what you were saying and then I'll translate. And so I embarked on this journey because it aligned with my values and beliefs, and with my campaign in hopefully trying to make a change in England, I wanted to use this opportunity and apply for Miss England to hopefully show a young girl or a young boy that it doesn't matter what you're going through, don't let it define you. If you have a passion, hold it in your heart and you can make that your purpose, because the whole ethos behind Miss England and Miss World is beauty with a purpose. And I've learned so much this past year, and so that's why I applied, to hopefully show people and steer away the narrow-minded views that these systems have had for many, many years. So, Milla, Moti e pas e ka nisë që të fushat për Go Far with CPR, për shkak se kjo është surfa edhe plus është lifeguard. Shpëtimtare. Yes. E për më bërë shpëtimtare, ti duhesh me ditë ndimin e parë. Tani ka të thonë? Vesh digresjat, a e ka shpëtu në herë dikon, se unë kam përshtypje që njerëzit janë futa atje dhe janë bo kishe s'po di not, vesh më shku me i shpëtu kjo. So, Agron would like to know, have you actually saved someone? Because he reckons they would be faking it just so they could be saved by you. Have you saved someone? I have been in a scenario where I've had to use my skills to help, and I've been there in a scenario. Actually, do you know what? Ironically, far from a beach. But I've been in situations at the beach where my skill sets have come in to help, and it dawned on me that if I hadn't known that skill, I wouldn't be able to help in that moment. But that's very... So definitivisht, po thënë po, edhe thëtë shqyqyrë se e kom ditë, se s'kisha mujt me pështu. So definitivisht. So, kjo ka pas qëtë objektiv, për më shpërndarë qëtë mesazh sa ma shumë, edhe plus ka marrë pjesë në shoqatat ndryshme si vullnetar. Tani njerëzit kanë thonë se pse nuk po konkuron si Miss Anglia, se kjo është një platformë si mundesh me shpërndarë mesazhin tonë në mënyrë më efektive, edhe mirë edhe për ty, edhe tani çashtu e ka nisë rrugën. Okej, super. Shumë mirë. Përshtypjet e saj për Kosovën, edhe pse është vetëm që 2 ditë këtu, apo jo, edhe a ka dëgju ma herët për Kosovën, mos më thuaj që ka ardhur veç për fustana. Oh no, ardhur për fustana. Edhe ka hongër qebaba ndërkohë. Kemi hongër qebaba. Se i lejohet, edhe pse është Miss, i lejohet me provu diçka. Po. Jashtë dietës. Have you, për ndaj që të pyetje, did you hear of Kosovo before? I've heard of Kosovo before, and it's something, I've heard of it, but I didn't know much about it. And coming here, I feel guilty of that, because I really feel like Kosovo is a hidden gem. It's a place that I think the world needs to explore more and shine more light to. For the history and the heritage of what your country has been through, I think I've been blown away by the architecture and the beauty of your country, and not just that, the warmth that your people have given me on arrival I've been inundated by just warmth and grace, and how could you not fall in love with that, which I have. I'll just translate. So, më thënë pa e bo pyetjen e dytë, a japi përgjigjen. So, ajo tha, arkitektura, natyra, krejtë më kanë lënë përshtypje, po ngrohtësia i ka lënë. Këtë që na vesh me gjithë, po. Jashtëzakonisht i ka lënë përshtypje shumë. Në fakt, nuk e di, ka dëgju, kam përshtypje nga format të tjera, nga mundësitë të tjera, sepse, për shembull, Rita Ora, Dua Lipa, kanë pi ujë nga këto qeshme tona, edhe janë nga ky vend.
So, A e ka dit? did you know that Dua Lipa was Albanian before I said it to you? Edhe Rita Ora. Edhe Rita Ora, did you know? I didn't until recently when I watched a recent documentary that she was in and it featured that information. And I feel like since I've known that information, it's just given me I've just got so much respect for your country from what you've been through over the history, but also the amazing success that has come out of your country. I really think that there needs to be a lot of light shined onto your people and the history and the heritage that you have here. So nuk ka shumë kohë se e ka ditë, tash ti krejt vone kompani dokumentare edhe tani e kuptova, po tha, për një vend të vogël, edhe për një, që më thonë, pak njerëz din për çet vend. Vend të mirë. Po për Prishtinës janë. Ja. E për Prishtinë. Ka njëtu bashkë këtu, po. Shëmirë, qka është plani? Qka vetëm Prizren ka qenë edhe në Prishtina, po do të vizitoj edhe vendet e tjera? Për ndryshe, në Instagramin Milla u futa në storyt e saj, ka fotografi shumë interesante të aktiviteteve. Dje për shumë shkollët që ne përmendet, disa pikturat, fëmijëve, që ka tjetër, edhe ato aktivitete që keni pas dje. Krejt ditën, masi e kemi krytë shkollar, të shkolla jemi konë mëngjes, mas ditë jemi konë në fotoshootin në Majdasma Shop World, që kemi pas disa lloj veshje, të dizajnera për me zgjedh, garderobën për Miss World, më konë krejtë përgatitur, Garderobën sigurt kam e pas të Kosovës, nga dizajnerët e Kosovës në për ato sfilatat që kam e pas? Yes, kam e pas. Në thonë veshje kryesor, veshje national costume, në thonë si edhe kostumi tradicional i krijohet këtu? Kostumi tradicional anglez kam u kriju këtu. Krijohet këtu, okej. Edhe kostumi ose veshje që më thonë finale, dhe më thonë veshja kryesor, si vlerësorët ma shumë ti kam u marru këtu. Pse ju pëlqyen veshjet e Kosovës? Se veshjet bukura ka që thënë nuk ajo, okej, po ne ta thotë jo. Why do you like Albanian? Why did you like the clothes here in Kosovo? I think it'd be really good for you to talk about looking at Eastern European, all that stuff that you said to me yesterday. I had never walked into a shop. Even when I went to my hair and makeup, I'd never, which was done by a lovely lady called Rina. Rina Balici? Yes. Yep. And I'd never stepped out of a shop or out of a hair and makeup and actually felt like there was nothing that I needed to change. There was nothing that I needed to alter. It was just the beauty. You can see the hard work, the dedication that goes into. So many talented people in here. So many talented people. Even just driving. And when we've been driving through the cities and towns, I'm looking at just random shops and the beauty just in the window. You have such beauty. But it's what is the true beauty for me is the hard work and dedication that goes into making these exquisite gowns that is absolutely designer quality as well. And the beauty of that, and to be able to take a piece of Kosovo and to be able to take a piece of these dresses with me to Miss World is such an honor. Është një zgjidhje, hajde këtu jeto. Don't afraid to mention that. And it's all down to Mimoza and my Dasma, and so I'm so abundantly grateful for that, because being able to take a piece of that with me and hold you guys into this lovely trip in my heart with me in India at the 72nd Miss World is going to be a really lovely sort of moment. So, mas pari për thot, e kemi qute Rina Balici në Prizren më regullu, edhe djeo kon hera parë, sot është hera dytë, edhe tha kjo është hera parë si jem dalë prej Pa pas nevoj me ndru asgjë. Bile në fillim më konë ty tut, tash mas kider. Just api, që me thënë, dush mi besu një herën e parë, edhe just api, që me thënë, api a qatë besim edhe o dalë jashtë zakonisht të kënatë. Edhe ke valë që dyqanët ato të zakonshme ti pëlqenë shumë, për veshjet ekskluzive edhe për përkushtimin që e kanë edhe dizajnerët. Edhe për veshje, A ishi ty sigurta, si me thënë, e sigurt Mimoza që ka me i pëlqy kjo puna që bëtë këtu, edhe të grimerve, edhe të dizajnerve. Definitivisht, se i kemi qu fistonat, edhe Milla nuk është e para njeri si jemi ka i quen fistonat, edhe jënë ka dalin jashtë zakonisht. Pse i pëlqenjë, se kam përshtypjen, si me thonë, edhe këtë muhabet, po e një jo veç tash, dhe me thonë, që disa raste, mazëm këto veshje tona janë duke u shpërnda tash, edhe në shtetet e Evropës, po i pëlqenjë shumë kjo, si me thonë... Kualitetin jo ka përshkrojnë, crazy good. Crazy good, trant mirë, s'ka kuptim shqip, po në anglisht ka kuptim shumë, okej? Se jashtë zakonisht jënë ka dalin knaqe dhe me folë vërtetën, hala asë një person nuk më ka thonë, jëmë shgënjë, kom prit ma mirë. Nashta në madhësi, edhe aja ka ndodhë shumë, like një herë. A di që shma thonë? Mundet ndoshta për shkak nëse masat si janë marrë mirë?
Masat që janë marrë, nuk po di. Adem që më thënë nuk isha thonë edhe masat që janë marrë, mirë, po... Një rast nga shumë. Një rast, për tjetër, janë jashtëzakonisht kënaqur. Jashtëzakonisht kënaqur. Edhe ka komplimenta shumë të bile po thotë se moti s'ka fitu Miss Anglia, moti s'ka fitu Miss Bot. Edhe ajo po thotë po mdohet se garderoba ka problem, se jemi pak lënën mas. Kush o ka fiton, për shembull këta lindje Europian, Ukraine, këta vendet jënë ka marrin pjesë, adin Rusia, këta, po dëgjojnë pak ma shumë në për këta misa. Edhe tha, besoj si kësi herë, tha, po shofisin qëtë pjesën e botës, jënë ma të avancum, ma maraklina. Ja shpresoj që japim kombe në marë. Po, edhe unë po shpresoj, a ke pas në i koror misi në dorë në herë? Jo. Asun. Ti dhe bandë ke meritu ka herat koror, në thonë drejtë. Dhe më thonë, një dorë po në kokë. Këshim pas që me po që po, kësha pas që me po. Kororën edhe, si thua da ti shiritit? I don't know, sash. Sash in English, shirit. Yeah. They want to see your sash and your... Hajde, nëjse, po. Okej. A ja vla juve? Kjo kutia magjike. Yeah, kutia magjike. The magic box, right? Okay. Zarfi me pare për neve. Zarfi prej bretëris, anglis, familje bretore. E sa më gëzove. Okej, shumë e bukur. Yeah, from Prince William. Po, letra nga? Nga Prince William. I have a letter which is... So, about a year ago, I met with Prince William, who, His Royal Highness, he came down to Cornwall where I live to meet with the lifeguards and being a previous, having my campaign. He came and we chatted and he supported my campaign and that was actually before the Miss England finals. So he gave his utmost sort of good luck and we hope that you do well. And then since winning, I have been working this past year with MPs to change the law in England with my campaign. I was invited to Houses of Parliament before Christmas, which was a phenomenal experience. And since I've been in talks with His Royal Highness and his secretary kindly got back to me, which is a letter from Kensington Palace where they acknowledged my campaign and support it. I would be more than happy to read a bit if you want, but if we haven't got time, I'll read a little bit of it. Ndërkohë që për këtë edhe takimi me princin edhe që s'ka. Është mbështetën prej Prince William për qëtë fushat, adin janë shumë e kënaqur si me punën. Kjo pas ka dhe njohje personale vetë pas. Po se ka qenë vizitaj te Life Force. Lidhje personale s'kisha thonë. Kuptimi që e ka taku. E di. Jo. Mos keq kuptohemi. Lidhje zyrtare. Njohje personale thash në kuptimin që e taku. Njohje personale. Jo lidhje, jo. Mos na qit në san. Mos të keq kuptojmë. Okay, read. Okay, okay, Sokoli. So, from Kensington Palace, Dear Milla, it was most thoughtful of you to share a little more information about your campaign Go Far with CPR, and it was reassuring to hear of your dedication to improving children's safety and well-being. Okay, I'll just translate as you go. Yeah. So, jemi shumë faleminderit se na ki tregu për çet fushat se e ka marrë pjesë, se e ka amunosh me ndryshu jetën e fëmijëve për të mirë. Okay. The Prince recognises the vital importance of CPR and would have me wish you the best of luck in raising awareness of this issue at the 72nd Miss World Festival in Telangana, India, through Beauty with a Purpose. So, Prince William është, që më thonë, ta njef, ose që më thonë, shumë ka respekt për qëtë fushat që e ka bon, edhe plus, adin e ka mbështetje, dhe më thonë, shumë i kënaqur se e ka donë edhe më shpërnda dhe në Indi për Miss World. Sa bukura. Kemi edhe letrën kështu, të nënshuar. Kur e ka një kauz, kur e ka një qëllim, do thot pjesëmarrja te misi, është më mira, më ndryshe, kur e ka fushatën. Bile pi tham Millës se shpresoj se çet vizitën në Kosovë e shfryzon mirë për fushatën tonë, për me bo me marr vëmendjen e njerëzve sa më shumë. Super. Go for it. So, and now we have the crown. Which should we? Yeah, we'll do the sash first. Yeah. Okay. So this is the Miss England sash. Okay. Which every country that represents it, Miss World or whichever country, will have their own country sash. This is the England. Cecilia Missa ka kështu, se reprezenton shtetin e vet. It looks like the England flag. Okay. White and red.
I'm colour coordinated. Yeah, Për shta kuq për vesh. Edhe I kam thënë edhe shqiptarëve tha I pëlqen kuq. Na pëlqen, po. And this is the crown, which can be quite heavy at times. I know. You do have to. You get quite used to it, but it gives you good posture. And there we go, and it just goes on like that. Yeah. So you're born for this. Thank you. You so put are it you in though. You're such a- beautiful. Thank you so much. You put it in the perfect place. Thank you. How did you know how to do I think you just get used to it. But I'll tell you a funny story actually. When I was crowned Miss England, 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐸 Beasley, the director of Miss England, we had quite a laugh on the stage. There's probably some footage of it somewhere because she came onto the stage. You get crowned. Every Miss England crowns their successor. And so 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐸 crowned myself, but the crown slipped. It slipped 3 times. And I was like, oh no. So you have to put it Mimoza. We had a right laugh. So herë në park kur kanë mënu me vendos 3 herë I ka shrit. I ka shrit, e se po. Tash ti e kam mësu qësh me Tash e kam mësu. I just wasn't used to the weight. Me bajt balansën. Qa përfaqëson në fakt Milla kjo kuror për ty? Sarë që momenti kur e ke marrë, sigurisht është diçka jashtëzakonshme, por sarë që e ke në dorë, qa përfaqëson? What does this crown mean to you? What does it mean? I think it's significant. I get asked a lot, who is your role model? And I always think that in life, our role models always change because as a human being, we always evolve. Our interests change. And I know this might sound cheesy, but my recent role models would be the previous Miss Worlds and Miss Englands that have led the path for myself to hopefully lead in their footsteps only half as good as they did. And I think this crown significantly, thank you. I can't speak English now. This crown signifies, That's all right. What this crown means, this crown means to me is the importance of representing your country and being a pillar for your community and making a difference. And we look at this crown and it's an honour to be able to wear it and to represent representing your country in any way is an honour, whether it's, whatever sport or career path you're in. So being able to hold the title of Miss England and to wear this crown is such an honour and fills me with so much honour and respect for the place that I think wherever you come from, to respect where you're from. Okay. So, kjo kuror, për ta do të thotë si mas pari është një shej si e reprezenton shtetin e vet, por kjo është motivim për me bo diçka edhe ma tepër një ndryshim mirë për komunitetin që e ka afër. Okej. A kemi postu me neve një fotografi në Instagram? Let bëmi edhe një ndërkombëtarisht të njohur. Po, are you going to post a photo with them on Instagram? Oh my god, yes, absolutely. Okay. Yes. A ma thuj që po dojmë me u bot famshëm ndërkombëtarisht. Yeah. Okay. I did want to say They want to become internationally 100%. Come to Miss World. I'd love to have you. E qojmë Delfinën. Përfaqësuese. I did want to say as well, if there's if anyone would like to follow this journey or go follow CPR or Miss World, you can find myself on Instagram, Miss England, and through Miss World as well. There's 112 countries that we're all representing together, and so yes, you'll find me. Faleminderit shumë që ishe Shumë faleminderit. Edhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Edhe po urojmë që me ju sjell fat, edhe veshjet e Kosovës edhe energjia e Kosovës për Miss Bota. Edhe me marr kurorën e Miss Botës. Yeah, we really hope that the clothes here in Kosovo bring good fortune to you and you win Miss World and then you come back as Miss World. Yes. And come back as Miss World. There we go. Yeah.